अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. इस वक्त मैं Sot do t'ju rrëfej disa nga ngjarjet që janë përcjell nga Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu dhe lidhen me jetën e Mesihut të premtuar alayhis salam dhe sahabët e tij. Në Tazkira, pra libri që përmban shpalljet e Mesihut të premtuar alayhis salam, janë shënuar 8 shpallje për datën 9 shkurt të vitit 1908. Dhe njëre për këtyre përmban këto fjalë la taqtulu Zainab, pra mos e vrisni Zenepin. Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu ka shpjeguar këtë shpallje përmes disa ngjarjeve që lidhen ngushtë me të. Në fillim të vitit 1908 u propozua fejesa e dy vajzave të ndjerit Hafiz Ahmadullah Khan sahibit. Vajza e madhe quhej Zenep, ndërsa të voglën e quanin Kulthum. Për Zenep disa persona kishin lypur dorë dhe njëri prej tyre ishte Sheikh Abdurrahman Egyptian sahibi. Mesihu premtuar alayhis salam kishte shprehur mospëlqimin për këtë lidhje, pra që zonja Zenep të mos martohe me Sheikh Abdurrahman Egyptian sahibit. Megjithatë, Mesihu premtuar alayhis salam nga natyra nuk ishte kokfort që të këmbon gule për kësaj çështjesh. Andaj edhe për këtë martesë ai vetëm shprehu mospëlqimin e tij pa asnjë këmbëngulje. Gjatë atyre ditëve Mesihu premtuar alayhis salam mori një shpallje la taqtulu Zainab, do me thënë mos e vrisni Zenepin. Indjeri Hafiz Ahmadullah sahibi, duke kujtuar se këshilla e Mesihut të premtuar alayhis salam nuk ishte e dobishme, refuzoi propozimin e parë dhe mendoi se shpallja paralajmëron për prishjen e martesës nëse vajza martohe me atë person. Ai gjithashtu kujtoi se fjalët e shpalljes kanë rrëzuar këshillën e Mesihut të premtuar alayhis salam. Pra, fjalët e shpalljes la taqtulu Zainab, do me thënë mos e mbjusni Zenepin, tregojnë se Zoti nuk e ka pëlqyer këshillën e Mesihut të premtuar alayhis salam. Përkundrazi, ka miratuar propozimin e dytë që vinte nga Sheikh Abdurrahman Egyptian sahibi. Megjithatë, kjo shpallje përket datës 9 shkurt të vitit 1908, ndërsa më 17 shkurt të vitit 1908, zonja Zenepe dhe Sheikh Egyptian sahibi u shpallën qift në ceremoninë e nikahut. Hazret
Kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu gjithashtu ka thënë se kjo datë mbeti e shënuar sepse po atë datë ishte martuar edhe motra e tij, Zonja Mubaraka Begum Sahiba. Dhe ceremonia nikahut të zotris Sheikh Egjiptian ishte zhvilluar bashkë me dy ceremoni të tjera. Ndonë se fjalët e shpalljes ishin shumë të qarta që të mos pranohet lidhja martësore me Sheikh Egjiptianit, sepse kjo do të sjellë pasojë shkatruese, sikur është vrarë zonja Zenepja. Ndoshta Mesih premtues selam nuk kishte lidhur këtë shpallje me personin në fjalë. Ndoshta Mesih premtues selam nuk kishte lidhur këtë shpallje me personin në fjalë, ndërsa babai i vajzës nxori një përfundim krejtësisht të gabuar. Shpallja paralajmëronte për një fitnet nga tresë të madhe në xhamat që do të instrumentohej nga Sheikh Egjiptiani. Andaj zonja Zenepe të mos martohet me të dhe të ndiqet këshilla e Mesihut premtues selam. Ka edhe dëshmi se Mesih premtues selam ashtu e kishte këshilluar Hafiz Ahmedullah Sahibin. Kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu aty shton se ata e ka treguar edhe Pir Manzur Muhammad Sahibi se Mesih premtues selam e kishte këshilluar Hafiz Ahmedullah Sahibin në praninë e tij që ti mos jepte vajzën Sheikh Abdurrahman Sahibit. Por thot Kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu, kur Hafiz Sahibi nuk respektoi fjalën e Mesihut premtues selam dhe e martoi vajzën me Sheikh Abdurrahman Sahibin, më erdhi shumë keq dhe kjo gjë më zemëroi rënd. Pir Manzur Muhammad Sahibi shkoi te Mesih premtues selam dhe i tha që me që ai është i dërguar prej Allahut dhe sipas urdhrit të Zotit të gjithë besimtarët duhet të binden fjalës së të dërguarit, por Hafiz Ahmedullah Sahibi ka kundërshtuar fjalën e tij. Mesih premtues selam u përgjigj duke thënë se keni të drejtë, por me të vërtetë unë nuk ndërhyj në çështje të tilla. Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu ka thënë se kur mësova për këtë çështje, ndonë se nuk kam dyshuar për autenticitetin e rrëfimit, por me që kishte vetëm një dëshmitar, prandaj mendova se duhet të kishte edhe dëshmitar tjetër, pra lidhur me ngjarjen e largimit nga xhamati të Sheikh Abdurrahman Egjiptian Sahibit dhe nga tresën që shkaktoi ky largim, nevojiteshin prova të qarta për këtë rrëfim. Kur mendoja për këtë, që në ditën e dytë mora një letër për Munshi Kudretullah Sahib Sanorit, në të cilën ndër të tjerat ai kishte shkruar se kur kishte ardhur në Kadian në vitin 1915, i ndjeva nevojën për të mësuar Kur'anin për dikujt. Kështu që fillova të merrja mësimet e Kur'anit për Hafiz Ahmedullah Sahibit. Një ditë Hafiz Sahibi më tha se Mesih premtues selam më kishte porositur për të martuar vajzën time Zenepe me dikë tjetër. Dhe gjatë atyre ditëve i erdhi shpallje la taqtulu Zainab. Unë me naivitetin tim kujtova se porosia e Mesihut premtues selam nuk ishte e drejtë. Dhe kështu i dhash vajzën time Sheikh Egjiptianit. Pra, ai thot që por tani ai më shqetëson shumë dhe më hidhron shumë. Prandaj më duket se kjo është pasoja e mos respektimit të porosisë së Mesihut premtues selam. Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu komenton se mbaj mend se gjatë kohës së kalifit të parë radhiyallahu ta'ala anhu, Sheikh Egjiptian Sahibi kishte rrahur vjerin e tij mu në pazar. Gjë që kishte zemëruar rënd kalifin e parë radhiyallahu ta'ala anhu. Dhe unë personalisht jam lutur disa herë që ai ta falte atë. Pra, kjo shpallje lajmëronte se martesa e zonjës Zenepe me Sheikh Egjiptiani do t'ja prishte besimin dhe ngjarjet e mëvonshme e vërtetuan paralajmërimin.
Huzuri Ayadullah Talab bin Abdul Aziz thot se shumë kush ndoshta nuk din se kush ishte Sheikh Egjiptiani. Kjo figurë i përket së kaluarës son, pra historisë së xhamatit, andaj do t'ju rrëfej përmbledhtas për të. Sheikh Abdurrahman Sahibi kishte bërë bet në dorën e Mesihut të Premtullës Selam. Ishte njëri i ditur dhe i shkolluar. Më vonë ai vajti në Egjipt dhe këto shpenzime hoqën Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu ta'ala anhu dhe Chaudhry Nasrullah Khan Sahibi. Vajtja e tij në Egjipt përveç dobive të tjera ja dha edhe nofkën egjiptian. Kështu që ai quhej Sheikh Egjiptian. Gjatë kohës së kalifit të Dyut radhiyallahu ta'ala anhu ai krijoi mosmarrveshje me të dhe për këto përdori një retorik të ashpër kundër tij, pra kundër kalifit. Dhe kjo episod shkaktoi një situatë të pakëndshme për xhamatin. Por Allahu i Lartësuar e mbrojti xhamatin nga kjo krizë. Disa individ pan ëndra dhe u njoftuan për realitetin e tij. Për të kuptuar rëndësinë që gëzonte ai, dua të citoj po kalifin e Dyut radhiyallahu ta'ala anhu. Ai shkruan se një antar më shkroi nga Afrika si jam hidhur shumë nga largimi i Sheikh Egjiptianit nga xhamati. Dhe nëse njerëz të këtij kalibri kanë prishur besimin, atëherë çfarë fuqie ka besimi ynë? Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu ta'ala anhu thotë që unë i shkrova se kjo është puna e Zotit dhe jo juaj që të lëshoni vendime për statusin dhe lartësinë e njerëzve, pra për lartësinë shpirtërore të njerëzve. Nëse Zoti përmes fuqisë së tij e ka larguar atë, të cilin ju e konsideroni të lartë dhe të madh, ndërsa ju ka mbajtur në xhamat, atëherë u vërtetua se ju jeni i madh e jo ai. Megjithatë, derisa ishte në xhamat, Sheikh Egjiptiani gëzonte respekt të madh dhe konsiderohej si një figurë e shquar, ndërsa sot pas largimit nga xhamati është bërë i papërfillshëm. Gjatë kësaj mosmarrveshje apo pas përjashtimit nga xhamati, Sheikh Egjiptiani për të treguar rëndësinë e tij kishte cituar vetë këtë shpallje, pra la taqtulu Zainab, domethënë mos e vrisni Zainabin. Ai ishte përpjekur të tregonte sikur kjo martesë është bërë në përputhje me shpalljen e Mesihut të Premtullës Selam, ndërsa më vonë kur kalifi i Dyut radhiyallahu ta'ala anhu sqaroi këtë shpallje me rrëfime dhe prova të tjera, ai u tërhoq dhe nisi të thoshte se pse po përfshihet emri i bashkëshortësime në këtë çështje. Hazrat Kalifi i Dyut radhiyallahu ta'ala anhu shpjegon se ja shikoni se sa i fuqishme është kjo profeci, të cilin ka paraqitur vetë Sheikh Egjiptian Sahibi. Më duket se bashortja e tij e mbante mend këtë shpallje dhe ajo ka thënë se babai i saj kishte kuptuar se ajo tregonte për të, pra fliste për të. Po kështu, edhe Sheikh Sahibit i shkoi mendje për këtë shpallje. Dhe kështu ne mund të kishim vonuar për ta gjetur dhe për të kuptuar këtë shpallje, por ata na lehtësuan punën duke paraqitur këtë shpallje vetë. Hazrat Kalifi i Dyut radhiyallahu ta'ala anhu, duke lidhur këtë ngjarje me një tregim arab, thotë se kjo ishte njësoj sikur Ciapi kishte zbuluar hanxharin. Thuhe se një kasap kishte nxjerr hanxharin për të thirrur Ciapin, por e kishte harruar diku dhe nuk e gjente dot. Në fakt, fëmia duke lozur e kishin mbuluar armën me rër dhe ai nuk e gjente dot. Ai qëndronte i shtangur kur Ciapi filloi të gërryente dhe me këmbë dhe u shfaq hanxhari. Sa i gjeti kasapi me një herë thirri Ciapin dhe kështu kjo ngeli si proverb në arabi se kur dikush e gjen shkatrimin me duart e veta, thonë se ai veproi sikur Ciapi kishte zbuluar hanxharin. Hazrat Kalifi i Dyut radhiyallahu ta'ala anhu gjithashtu kishte nxjerr të njëjtin përfundim se nëse Hafiz Ahmedullah Sahibi të kishte dëgjuar porosinë e Mesihut të Premtullës Selam dhe ai mos i jepte dorën e vajzës Sheikh Egjiptianit, asaj nuk do t'i prishe besimi. Pra,
në nështrimi i plot ndaj porosive të dërguarve të Zotit është detyra e besimtarëve. Ata duhet të kuptojnë atë dhe në vend të interpretimit dhe arsyetimit duhet të veprojnë ashtu siç u kërkohet. Hazrat Kalifi Dut radhiyallahu anhu duke rrëfyer në ngjarje rreth Molvi Muhammad Ahsan Sahibit thot se ai nga natyra ishte i ngutshëm dhe i padurueshëm. Njëherë Mesihi premtues selam duke bërë shëtitje deri në fshatin Basrava pra afër Kadianit, tha se fjala e Zotit dhe fjala e njeriut ka dallim të madh. Pastaj ai tregoi një shpallje të tij dhe tha se krahasoni këtë shpallje me fjalën e Haririt, pra poetit të njohur arab. Molvi Muhammad Afzal Sahibi nuk e dëgjoi me vëmendje pjesën e fundit dhe kujtoi se shpallja që tregoi Mesihi premtues selam ishte krijimi i Haririt dhe nguti për të thënë se ishte kot fare. Por kur Mesihi premtues selam sqaroi se ato ishin fjalë të Zotit, Molvi Sahibi me njëherë ndryshoi qëndrimin dhe tha subhanallah, lavdi Zotit, çfarë thënie? Pra, nuk do të ngutemi për të krijuar qëndrimin ton lidhur me çështje të ndryshme. Duke treguar se Mesihi premtues selam sot njihet në të gjitha skajet dhe vendet e botës, Hazrat Kalifi Dut radhiyallahu anhu rrëfen një ngjarje. Ai tregon se njëherë një person i popullit Sikh, pra i fes Sikh, erdhi për të më takuar mua dhe më tha se xhaxhai juaj ishte një personalitet i shquar dhe kishte një detyrë publike, ndërsa babai juaj, pra Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhis salam, ishte i panjohur, që askush nuk e njihte. Ai tregoi se babai i tij, pra babai i tij Sikh, shkoi te gjyshi juaj, Mirza Ghulam Murtaza Sahibi, dhe i tha se kam dëgjuar se keni edhe një djalë tjetër. Ku është ai? Gjyshi juaj i tha se ai rri ngujuar gjithmonë në xhami dhe vetëm lexon Kur'anin. Unë mërzitem shumë për të. Si do të jetoj? Ku do të ushqehet? Shko edhe ti dhe thuaj që të mendoj edhe për këtë botë. Kam dëshirë të gjej ndonjë punë, por sa herë që ja siguroj punën, ai më refuzon. Kështu që babai im shkoi te babai juaj, që t'ia përsyllte fjalën e gjyshit tuaj. Mirza Sahibi u përgjigj se babai im mërzitet më kot. Unë s'kam pse të merrem me punët e kësaj bote. Ju shkoni te babai im dhe i t'i thoni se unë jam punësuar tek ai, tek i cili duhet i punësohesha. Tashmë nuk më duhet t'ua gjej punën njerëzve. Hazrat Kalifi Dut radhiyallahu anhu thot se ai Sikh ishte aq i impresionuar për kësaj ngjarje se sa herë që fliste për Mesihin e premtues selam, ai përloti nga emocione. Njëherë ai erdhi në xhamin e vogël dhe filloi të qante me dënes. Unë e pyeta se çfarë kishte ndodhur. Përse po qan? Çfarë ka ndodhur? Ai tregoi se ma ka rënë një mëndzyrë e madhe. Sot kisha shkuar në varrez dhe kur rash në sejdë para varrit të Mesihut të premtues selam, më ndaloi rreptësisht një musliman ahmedian. Dhe edhe pse ai ka tjetër besim dhe unë kam tjetër. Nëse muslimanëve nuk u lejohet t'i bëjnë sejdë varrit, ata përse më ndaluan kur unë jam i besimit Sikh dhe ne mund t'i bëjmë sejdë varrit. Hazrat Kalifi Dut radhiyallahu anhu komenton se edhe pse Mesihut të premtues selam i pëlqente vetmia dhe kohën e tij e kalonte në adhurim dhe lutje, kjo gjë kishte lënë aq shumë përshtypje saqë pavarësisht se nuk ishin musliman, por vinin vazhdimisht te varriti. Hazrat Kalifi Dut radhiyallahu anhu tregon se Molvi Muhammad Hussein Batalvi në fillim ishte mik i ngushtë i Mesihut të premtues selam. Kur Mesihi premtues selam shpalli deklaratat e tij, ai tha se unë e kam ngritur atë. Pra, unë e kam lartësuar Mesihin e premtuar. Prandaj unë do ta rrezoj atë.
por Zoti i Lartësuar I zhduku emrin, ndërsa emrin e Mesihut të premtuar alayhis salam e përhapi në mbar botën. Një djalë I Molvi Muhammad Hussein Sahibit kishte përqafuar fen Arya, pra ishte bërë hindu, dhe kalifi I dytë radhiyallahu anhu e ftoi në Kadian dhe e riktheu në fen islame. Dhe për këtë Molvi Sahibi kishte shkruar një letër mirënjohje. Hazrat Kalifi I dytë radhiyallahu anhu duke komentuar për kundërshtimet të brendshme dhe të jashtme, tregon se ky kundërshtim vijon që nga koha e Mesihut të premtuar alayhis salam. Por xhamati vijon të lullzohet. Këto intriga dhe kundërshtime vijojnë edhe sot e kësaj dite. Por xhamati përballë këtyre kushteve vijon të lëviz përpara. Hazrat Kalifi I dytë radhiyallahu anhu thotë se xhamati ka arritur deri këtu përmes shtigjeve të mbushura me ferra dhe gjemba. Kjo tregon se përkrahja dhe mirësia e Zotit gjithmonë e kanë shoqëruar këtë xhamat. Dhe ne duhet të lutemi Zotit për vijimsinë e këtyre bekimeve. Nëse përmbushim të drejtën e lutjes, atëherë inshallah edhe të gjitha kundërshtimet dhe armiqësitë, të tanishmet apo të ardhmet, do të zhduken vetë. Duke treguar për sinqeritetin dhe sakrificat shembullore të Molvi Abdul Karim Sahibit radhiyallahu anhu, Hazrat Kalifi I dytë radhiyallahu anhu tregon se Zoti I Lartësuar I kishte mundsuar kalifit të parë radhiyallahu anhu një punë shumë të mirë. Kur e mbaroi këtë punë, ai filloi të ushtronte mjekësinë në vendlindjen e tij. Ai ishte shumë I njohur atje. Vendlindja e tij, Bhera, pra një qytet që ndodhej në krahinën e Sergodës, aty rinin feudal të mëdhenj që e respektonin temas. Vendi ishte ideal për një veprimtari të suksesshme. Por kur ai erdhi në Kadian për të takuar Mesihun e premtuar alayhis salam dhe pas një qëndrimi disa ditor, kur I kërkoi leje për të kthyer, Mesihu I premtuar alayhis salam I tha se e keni parë mjaft botën. Tani vendosuni këtu. Ai u bind porosisë së tij ishte një bindje e pashembull, saqë nuk u kthye as për t'i marrë plaçkat e veta, dhe dërgoi dikë tjetër për këtë punë. Në atë kohë këtu pra në Kadian nuk kishte asnjë mundësi për ecurinë e veprimtarisë së tij. Aq më tepër as njerëz nuk kishin mundësi ta paguanin. Hazrat Kalifi I parë radhiyallahu anhu nuk mori në konsiderat këto vështirësi. Fama e tij ishte e tillë saqë pacientët I vinin nga vende të largëta, dhe kështu I dilin sadopak të ardhura. Ndërsa sakrifica e Molvi Abdul Karim Sahibit ishte e tillë që nuk I kishte mbetur asnjë mundësi të ardhurash, as pagën, as ndihmën sociale, as shpërblimin. Pavarësisht se ishin ndërprerë të gjitha mundësitë të ardhurash, ai shërbente me përkushtim si sekretar I Mesihut të premtuar alayhis salam. Sot ato punë janë ndarë në 10 departamente, ndërsa aso kohë ai bënte të gjitha këto punë vetëm. Çështja e tij ngjante Ibrahimit alayhis salam, I cili e kishte lënë familjen në një shkretëtir. Këta janë shembujt e të parëve tanë, që duhen ndjekur nga ata që I kushtojnë jetën shërbimit të fesë. Hazrat Kalifi I dytë radhiyallahu anhu, duke treguar për dashurinë e veçantë të Molvi Abdul Karim Sahibit ndaj Mesihut të premtuar alayhis salam, thotë se këtë mund të kuptojnë vetëm ata që I kanë parë atë kohë, ndërsa të tjerët as së mund të përfiturojnë atë. Kur Molvi Abdul Karim Sahibi ndroi jetë, unë isha 16 vjeç, dhe kur e kisha ndjerë këtë lidhje dashurie, mund të kem qenë 12 vjeç. Pra isha shumë I ri, megjithatë unë nuk mund të harroj 2 gjëra të Molvi Sahibit. Njëra ishte mënyra se si pinte ujë, ndërsa tjetra ishte dashuria e tij ndaj Mesihut të premtuar alayhis salam. Atij I pëlqente uji I ftohtë.
dhe pinte me aq shumë qejf sikur Zoti i Lartësuar e kishte dërguar të gjitha dhuntit e xhenetit. Pas disa glënka e falendronte Zotin, alhamdulillah, alhamdulillah. Uji i pusit të xhamisë së Aksai ishte shumë i kërkuar atëherë. Ai thoshte: "O vlla, fitoni pak sevap dhe mos sillni pak ujë." Sigurisht, ai nuk mund ta bënte këtë kur Mesihu premtues selam gjende në kuvent, pra ishte i pranishëm. Por ndryshe priste te shkallët e xhamisë së Aksa. E sa afrohej personi me ujë, ai më njëherë ja merrte ujin. Pra, gjë e dytë që mbaj mend për ti ishte që kur ule në shoqërinë e Mesihut të premtues selam, më duke sikur sytë e tij ushqeheshin nga qenia e Mesihut të premtues selam. Në ato qaste, një gjallëri dhe energji shfaqe në fytyrën e tij, dhe çdo grimse e fytyrës së tij rrezatonte një buzëqeshje. Ishte për të parë se si ai ndiste çdo fjalë e tij dhe çdo lëvizje të Mesihut të premtues selam, duke ndier një ëndje të papërshkrueshme. Rrezatimi më i vogël i asaj dashurie e kam parë te indjeri Hafidh Roshan Ali Sahibi. Pra, indjeri Moli Abdul Karim Sahibi kishte një dashuri të veçantë me Mesihun e premtues selam. Dhe gjithashtu ushqehej me një dashuri të tillë ndaj tij. Mesihu premtues selam kishte zakon se pas faljes së akşamit qëndronte me miq dhe bisedonte me ta. Por pas vdekjes së Moli Abdul Karim Sahibit, ai e ndërpreu këtë praktik. Dikush e pyeti: "O Mesihu të premtuar, o huzur, përse nuk qëndroni më pas akşamit?" Ai u përgjigj se mërzitem kur shoh vendin e zbrazët të Moli Abdul Karim Sahibit. Kush mund të ishte më i bindur se Mesihu premtues selam për Zotin e përjetshëm, jetë dhënës, dhe absolut. Pra edhe Mesihu premtues selam kishte dashuri të veçantë me sahabët e tij. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu ta'ala anhu rëfen se njëherë dikush shprehu fjalë të pahishme rreth Molvi Abdul Karim Sahibit dhe njerëzit filluan të rrihnin atë. Ai njeri ishte pak kokfort. Të tjerët e rrihnin dhe ai vijonte të thoshte se bëni si doni, unë vazhdoj të them kështu. Kështu që kjo shfaqje vazhdoi pa ndërprer. Ai këmbëngule ndërsa turma i vije nga pas. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu tregon se unë isha i ri, prandaj për mua kjo ishte një shfaqje interesante. Ai vazhdonte të denonconte ndërsa turma e rrite derisa ata u lodhën. Ato ditë një mundës, jo Ahmedian, kishte ardhur në Kadian për të marrë mjekim nga Hazrat Kalifi i parë radhiyallahu anhu. Kur dëgjoi zhurmën, kujtoi se duhet të jetë çështja e hajrit dhe të kontribonte edhe ai, e të fitonte pak sevap. Pra shkoi edhe ai, e ngriti dhe e hodhi pasi që rrotulloi mirë. Megjithatë, ai njeri ishte aq këmbëngulës saqë vazhdonte të thoshte se unë nuk do ta tërhiqem. Kur Mesihu premtues selam mësoi këtë, u zemërua shumë dhe tha: a ky është mësimi ynë? Shikoni çfarë na ndodh nëse dikush në shan. Çfarë ka ndodhur nëse ai ka përdorur fjalë të pahishme për Moli Abdul Karim Sahibin? Kalifi Dyut radhiyallahu anhu tregon se kur gjyshi ynë nga nëna Mir Nasir Nevab Sahibi mbriti në vendngjarje dhe u tha njerëzve dhe se vepronin padrejtësisht. Pra u tha njerëzve se ata vepronin padrejtësisht. Ai i pyeti: "Përse po rrini këtë njeri?" Ndërsa po qetësonte turman, ai person sërish përsëriti po ato fjalë për Moli Abdul Karim Sahibin. Mir Sahibi nuk duroi as pak dhe i dha një 3-4 shuplaka të forta. Hazrat Kalifi i Dyut radhiyallahu anhu tregon se nganjëherë njeriu bën veprime të padobishme dhe të padrejta dhe vepron duke ndjekur të tjerët, ndërsa besimtari gjithmonë duhet të frenojë emocionet dhe nefsin e tij, pra duhet të jetë i vetë përmbajtur.
duke treguar për dashurinë shembullore të Munshirore Khan Sahibit ndaj Mesihut e Premtull Salam, Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu ta'ala anhu tregon se Munshi Sahibi jetonte në Kapurtala. Mesihu Premtull Salam ka lavduar aq shumë sinqeritetin dhe përkushtimin e xhamatit të Kapurtalës, saqë një herë u kishte shkruar një letër se xhamati i Kapurtalës është aq i përkushtuar se ata do të jenë me mua edhe në xhennet. Ata shpesh i luteshin Mesihut e Premtull Salam për të vizituar Kapurtalën. Ndërsa ai gjithashtu u kishte dhënë fjalë që kur do i del mundësia ai do të vizitojë atë qytet. Një herë kur i doli mundësia ai u nisi nga Kadiani për në Kapurtala, por për shkak të angazhimit nuk kishte kohë që të lajmëronte xhamatin atje. Kur Mesihu Premtull Salam mbriti në stacionin e Kapurtalës, atë e kishte parë një kundërshtar i xhamatit. Pra, ndonë se ishte kundër xhamatit, por njerëzit e mëdhenj kanë një ndikim të madh. Munshirore Khan Sahibi ishte ulur në një dyqan dhe bisedonte me dikë, kur ky person i erdhi me vrap dhe i tha: "Ka ardhur Mirza Sahibi." Pra, ka ardhur Mirza Sahibi juaj. Me të dëgjuar këtë, fjalë, ai brofi me një herë dhe me këmbë të zbathur dhe pa qallë vrapoi drejt stacionit. Kishte ecur pak metra dhe kujtoi se ku i kemi fatin që Mesihu Premtull Salam të mbri këtu. Sigurisht ky person ka bërë shaka dhe ka gënjur. Pra, ai u ndal pak dhe filloi të bërtiste se përse po gënjen dhe bën shaka. Por prap mendoi se kush e di, a mos ka ardhur me të vërtet Mesihu Premtull Salam? Andaj prap mori vrap. Por sërish i rembeu mendimi se përse të vinte Mesihu Premtull Salam. Dhe filloi të qortonte prap. Ai i thoshte: "Mos më bërtit, nëse ke dyshim, le të shkojmë bashkë." Pra, herë vraponte, herë ndale, e kështu shkoi derisa e pa Mesihun e Premtull Salam, i cili po vinte përpara. Pra, është një dashuri e zjarrt dhe gati e marrosur se kur mendon për të dashurinë e tij, i duket e pamundur që ai të vinte tek ai. Pas vdekjes së Mesihut e Premtull Salam, Munshirore Khan Sahibi ishte vendosur në Kadian. Një herë ai i dërgoi një mesazh kalifit e dytë radhiyallahu anhu se donte ta takonte atë. Kur kalifi i dytë radhiyallahu anhu doli jashtë për ta takuar, ai thotë se e pash se ai mbante 3 florin. Ai mi dha ato duke thënë: "Ju lutem, jepjani bashortes së Mesihut e Premtull Salam, pra nënës së tij." Pastaj filloi të qante me dënes, aq shumë sa që i dridhe gjithë trupi. Ndonë se isha i vetëdijshëm se është vetëm dashuria e Mesihut e Premtull Salam që i ngjallte këto emocione të fuqishme, por lotët i derdhnin aq rrëmbyeshëm se kujtova se vallë a mos kishte edhe ndonjë arsye personale. Kjo gjendje zgjati afërsisht 30 minuta. Unë vazhdimisht e pyes se arsyen e pikëllimit të tij, dhe ai nisi të më tregonte por rrëmbehej vazhdimisht nga emocionet. Kur u qetësua pak më tha se kur unë kisha bërë bet, merja 7 rupi si pagë mujore. Unë gjithmonë kurseja shpenzimet e mia me qëllim që t'i dhuroja huzurit disa para. Kur shkoja në Kadian, rrugën e bëja me këmbë që të mos harxhoja asgjë për bilet. Pastaj u ngrita në grad, por më shtua edhe lakmia për t'i quar dhurat Mesihut e Premtull Salam. Së fundmi mu ngjall dëshira për t'i dhënë atij flori. Kur kurseja diçka nga paga ime e vogël, mërzitesha se u bë kohë që nuk i kam parë Mesihun e Premtull Salam. Pra, para se të blija floririn, shkoja në Kadian dhe para që kisha kursyer deri më atëherë, i dhuroja Mesihut e Premtull Salam. Përfundimisht arrita të kursyeja 3 sterlina dhe kisha dëshirë t'i jepja atij personalisht, por ndërkohë ai ndroi jetë. Pra kaloi 30 vjet me këtë breng. Kishte bërë shumë përpjekje për të arritur këtë qëllim, dhe kur e realizoi, Mesihu Premtull Salam ishte ndarë nga jeta. E tillë është modestia, besnikëria dhe sakrifica e këtyre njerëzve.
Disa shkronja të gjuhës arabe kërkojnë drejtshqiptimin. Dhe jo arabët e kanë të vështirë të artikulojnë ato sipas normave të recitimit. Njëherë një arabe kritikoi mësuesin e Premtullah selam se ai nuk shqiptonte dot mirë. Hazret Kalifi Dyut radhiyallahu anhu refen këtë ngjarje duke thënë se njëherë një arab erdhi te mësuesi i Premtullah selam, ndërkohë mësuesi i Premtullah selam i jepte argumente. Dhe ndërkohë mësuesi i Premtullah selam i jepte argumente, citoi një ajet nga Kurani. Meqë në shqiptimin e banorëve të Punjabit fonema qa nuk shqiptohet, prandaj duke thënë fjala Kur'an, qaja e Kuranit nuk shqiptohet, sikur shqiptojnë arabët nga fyti. Pra, mësuesi i Premtullah selam artikuloi fjalën Kur'an me k të butë. Ai më njëherë kritikoi se ja shiko, pretendon se është i dërguar prej Zotit ndërsa nuk shqipton dot as fjalën Kur'an. Nëse nuk artikulon mirë fjalën Kur'an, atëherë çfarë tafsiri do të bëj ai? Në atë moment aty gjendi edhe Sahibzada Abdul Latif sahibi shahid. Ai nuk e duroi dot të fyerje dhe u ngrit për të qelluar me shuplakat arab. Mësuesi i Premtullah selam me njëherë ja kapi njërin dorë, ndërsa Moli Abdul Karim sahibi, i cili gjente në anën tjetër, e kapi dorën tjetër. Mësuesi i Premtullah selam filloi të diskutonte sërish me atë arab. Ai u drejtua Sahibzada sahibit dhe i tha: "Përveç kësaj akuze, këta nuk kanë asnjë mjet tjetër. Më thoni se çfarë duhet të bëjnë, po të mos shfutzojnë edhe këtë mjet. Nëse prisni se edhe këta duhet të flasin me argumente dhe fjalë të vërteta që burojnë nga goja, edhe nëse prisni se edhe këta duhet të flasin me argumente dhe fjalë të vërteta të burojnë nga goja e tyre, atëherë nuk kishte më arsye që Zoti të më dërgonte mua. Vetëm ardhja ime është dëshmi e qartë se këtyre u mungon sinqeriteti dhe vërtetësia. Këtyre u kanë mbetur vetëm këto mjete të pista dhe ju dëshironi që ata t'i përdorin as ato." Në një rrëfim tjetër bëhet fjalë për artikulimin e fonemës dhad. Ndoshta personi në fjalë kishte ngritur kritika edhe për shqiptimin e fonemës qa dhe dhad. Pra, në të njëjtin kuvent, sepse të dy rrëfime janë shumë të ngjashme. Lidhur me ngjarjen rreth shqiptimit të fonemës dhad, Kalifi Dyut radhiyallahu anhu ka shkruar se arabët vetë pretendojnë se askush nuk mund të shqiptojë dhad si ata. Nëse kjo është e vërtetë, atëherë mbetet kritik nëse kjo është e vërtetë, atëherë nuk mbetet asnjë kritik ndaj një jo arabis, nëse ai nuk e shqipton dot fonemën dhad. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu thotë se unë mendoj se ndër Punjabit, pra ndër banorët e Punjabit, unë jam më afër drejtshqiptimit të fonemës dhad. Por as unë nuk jam i drejtë. Pra, unë kam sqaruar se janë rrëfime edhe për fonemën qaf, si dhe për fonemën dhad. Ndërsa rrëfimi për fonemën dhad është më i njohur në xhamat. Pra, i kam sqaruar këtë se janë ngjarje që lidhen si për fonemën qaf, po ashtu edhe për fonemën dhad, me qëllim që antarët të mos nguten për të më shkruar letra lidhur me autenticitetin e kësaj ngjarje, sepse do të shtohet më kot fluksi i letrave dhe kështu ekipi që merret me letra do të ngarkohet me më shumë punë. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu duke treguar për durimin dhe vetëpërmbajtjen e Mesihut të Premtullah selam thotë se kam lexuar disa nga letrat e kundërshtarëve të tij, mbushur me ndjurësitë dhe shprehjet më të pahishme që i ngrenin nervat lexuesit, por Mesihu Premtullah selam i kishte ruajtur të gjithmonë sylle me vetëpërmbajtje. Letrat i vinin në sasi aq të madhe sa që as unë nuk i kam marrë ndonjëherë. Unë për veten marr 4 apo 5 letra të tilla.
Por unë besoj se Mesih premtues selam merrte 2 deri në 3 letra të kësaj natyre çdo javë. Pra, kalifi dyut thotë që unë ndoshta gjatë vitit marr 4 apo 5 letra të tilla që janë mbushur me sharje dhe shpifje, ndërsa Mesih premtues selam merrte 2 deri në 3 letra të kësaj natyre çdo javë, dhe të gjitha ishin të mbushura vetëm me sharje të rënda. Njëherë rastësisht i pash këto letra dhe fillova të lexoja ato. Mezi kisha lexuar 2 prej tyre se më ngritën nervat. Kur Mesih premtues selam hyri brenda dhe më pa duke lexuar ato letra, më mori me njëherë çantën e tyre letrave dhe më tha, mos i lexo ato. Mesih premtues selam kishte disa çanta të tilla mbushura me letrat ofenduese. Kishte edhe një ark druri në të cilën ai mbante të gjitha këto letra. Disa herë ai i dogji këto letra, por u grumbulluan prap. Mesih premtues selam në librat e tij ka shkruar pikërisht për këto letra se unë kam disa çanta mbushura me letrat e kundërshtarëve të mi, për plot me sharje, akuza të rrema dhe shpifje pa bazë. Pra, frika nga akuzat të tilla është naivitet, sepse këto kundërshtime shfaqen për të na përsosur besimin. Nuk ka asnjë arsye për të zemëruar ose për të neveritur. Tenxherja derdh vetëm atë që ka për brenda. Me që kundërshtari është zhytur në fëllitësi dhe ligësi, prandaj për e ti buron vetëm ligësia, por ne duhet të ndjekim rrugën e mirësisë dhe sinqeritetit dhe të përmirësojmë moralin ton. Nëse kundërshtari sillet me ne me përbuzje dhe përqeshje, ne thjesht duhet të largohemi prej kuvendeve të tilla, pra duhet të shmangemi atyre. E tilla është edhe porosia e Zotit. Hazrat Kalifi dyut radhiyallahu anhu tregon dhe shtron çështjen se për identifikimin e të dërguarve, Zoti vë bereqet në çdo send që lidhet me të, dhe i porosit njerëzit të përfitojnë prej kësaj bereqete. Pra, nuk mund të mohohen këto bekime. Kjo është një e vërtet e pamohueshme, e cila vërtetohet edhe nga praktika e Mesihut të premtues selam. Pra, që çdo send që lidhet me të dërguarit e Zotit kanë bereqet. Thot Mesih Kalifi dyut radhiyallahu anhu se unë mbaj mend mjaft mirë, madje tashmë është botuar edhe në gazetën Badr, se Mesih premtues selam vajti në Delhi dhe bëri lutje te varret e disa evliave. Kështu që ai shkoi te varret e Khwaja Baqi Billah sahibit, Hazrat Qutb sahibit, Khwaja Nizamuddin Aulia sahibit, Shah Waliullah sahibit, Khwaja Mir Derd sahibit dhe Khwaja Nasiruddin Chirag sahibit. Fjalët e tij me sa mbaj mend ishin kështu, se zemrat e banorëve të Delhit kanë vdekur. Prandaj kam dashur që duke vizituar varret e këtyre evliave, t'i lutem Zotit për pasardhësit e tyre, si dhe për banorët e Delhit, me qëllim që të shfaqet një gjallëri dhe shkëlqim në shpirtrat e tyre. Ndërsa në ditar shënoi vetëm kaq. Mesih premtues selam tha se duke vizituar këto varre jam lutur për ta, domethënë për të varrosurit, për veten, si dhe për disa çështje të rëndësishme. Këtu Mesih premtues selam nuk është lutur vetëm për të vdekurit, madje sipas fjalëve të ditarit. Pra, sipas fjalëve të ditarit, mendimi i atyre që kujtojnë se në varrez do të lutemi vetëm për të vdekurit, hidhet poshtë, sepse Mesih premtues selam ka thënë se jam lutur për ta, për veten, si dhe për suksesin e misionin ton dhe në disa çështje të tjera. Ky ditar i Mesihut të premtues selam është botuar në gazetën Badr. Po kështu, Mesihu i premtuar alayhis salam në librin Tazkiratus Shahadatain shkruan se kisha dëshirë ta përfundoja këtë libër para se të shkoja në Gurdaspur për një çështje gjyqësore. Por papritmas më zuri një dhimbje e fortë në veshka. Dhe mendova se tani nuk mund ta mbaroj atë punë.
Atëherë i thash bashortes sime se unë do të lutem, pra do të bëj dua dhe ju vetëm do të thoni amin. Atëherë unë ju luta Zotit, duke menduar për shpirtin e sahibzada Moli Abdul Latif Shahid sahibit, se jo Allah, kjo njeri ka dhënë jetë për ty, dhe unë dua të shkruaj këtë libër në nder të tij. O Allah, beko më shëndetin. Mesihu premtues selam thotë se pasha Allahun në dorën e të cilit është jeta ime. Nuk kishte vajtur as ora 6 të mëngjesit, se u përmirësova plotësisht, dhe po atë ditë kisha përfunduar gjysmën e librit. Ja shikoni, Mesihu premtues selam po nisej për të marrë pjesë në një seancë gjyqësore në Gurdaspur, dhe kishte dëshirë se para se të shkonte të kishte përfunduar librin, por ai u sëmur. Atëherë duke kujtuar për shpirtin e Shahid sahibit, i cili ishte një prej shërbëtorëve të Mesihut të premtues selam, ai u drejtua Zotit me një lutje dhe tha: O Allah, pranoj shërbimin dhe sakrificën e tij dhe beko më shëndet që të shkruaj librin për të. Allah ja pranoi lutjen dhe Mesihu premtues selam e shënoi këtë ngjarje në libër nën titullin Një mrekulli e re e të ndjerit, Molvi Abdul Latif sahibit. Nga praktika e njerëzve të shenjtë dhe të devotshëm vërtetohet se dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte bërë lutje disa herë në këtë mënyrë. Ajo që është të ndaluar është mendimi se i vdekuri gjëja do të na sjellë diçka. Kjo ide është plotësisht e gabuar dhe Islami e quan haram për sa i përket çështjes se vajtja në këto vende i ngjall nga shërim dhe përmallim njeriu, apo ai t'i lutet Zotit duke kujtuar premtimet e tij ndaj të dërguarve të tij dhe duke i thënë se o Zot, plotëso ato premtime përmes nesh. Kjo jo vetëm se nuk është ndaluar, por është një fakt shpirtëror dhe është detyra e besimtarit që të përfitojë nga këto vende të bekuara. Për shembull, kur shkojmë te varri i Mesihut të premtues selam, nuk mund t'i drejtohemi Zotit se o Allah, kjo është ai njeri, të cilit Huzuri thotë që për shembull kur shkojmë te varri i Mesihut të premtues alayhis salam, ne mund t'i drejtohemi Zotit se o Allah, kjo është ai njeri të cilit i kishe premtuar se përmes tij do të triumfojë Islami. Ti i premtove se do t'i përçojë mesazhin e Islamit deri në skajet më të larta të botës. O Zoti ynë, plotëso premtimet e tua. Allahu na mundsoft se duke u bërë pjesë të këtij premtimi të përmbushim përgjegjësinë tonë në realizimin e këtij misioni. Allahu na mundsoft t'ia tregojmë botës fytyrën e vërtetë të Islamit dhe të shohim edhe vetë. Pas namazit do të udhëhet një xhenaze në mungesë, e cila i përket Molvi Muhammad Yusuf sahibit dervesh nga Kadiani. Ai kishte lindur me 22 korrik, ai ka ndruar jetë me datën 22 korrik 2015 në moshën 94 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ishte i vetmi në familjen e tij që kishte pranuar xhamatin. Ka shërbyer në Medresa Ahmadiyya për një kohë të gjatë për të dhënë mësimin e Kuranit dhe hadithit. Ishte njëri shumë i thjeshtë, modest dhe përmbushte detyrën e tij me përgjegjësi. Ishte njëri besnik dhe i sinqert. Kishte marrë mësimet arsimin fillestar në fshatin e tij, ndërsa në vitin 1939 u regjistrua në një medrese të El Hadithit, edhe aty mësoi librat fillestar të hadithit. Aty ai u prezantua me një ahmedian edhe pastaj për të gjetur të vërtetën erdhi disa herë vizitoi Kadianin, derisa në vitin 1944 pranoi xhamatin në dorën e Hazrat Kalifit e dytë radhiyallahu anhu. Edhe pastaj për mësimet fetare ai u vendos në Kadian. Në vitin 1939 ai u regjistrua në klasën e misionarëve, ndërsa pasi që përfundoi arsimin e tij dhe ndodhi ngjarja e ndarjes së Indis dhe ai dedikoi jetën e tij
në shërbim të xhamatit edhe preferoi të qëndronte në Kadian. Në vitin 1949, sipas porosisë së kalifit të dytë radhiyallahu anhu, ai u zgjoz si mësues për të specializuar në fushën e hadithit, edhe kështu ai në maj të vitit 1955 u vendos mësues në Medresa Ahmedia dhe kështu ai për një kohë të gjatë derisa që doli në pension shërbeu në Medresa Ahmedia. Ishte njëri shumë i përpikt në falje, në namaze, në agjerim. Ishte një dietar shembullor. I donte nxënësit e tij, studentët e tij si baba, si një prind, edhe për vite me radhë ai shërbeu në Medresa Ahmedia dhe mësoi hadithin studentëve. Allahu e falt, e mëshiroft, dhe ja lartësoft shkallat shpirtërore në xhennet. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله